Ukraina ka hyrë në javën e 5 të luftës, ndërsa vjojnë për plasjet mes dy palëve. Një muaj pas pushtimit të Rusisë, presidenti Ukrainës Volodymyr Zelenski u tha vendeve evropiane se vepruan shumë vonë ndaj kërcënimit të Moskës, duke sugjeruar se sanksionet e mëparshme mund të ketë penguar luftën. Ai u bëri thirrje atyre që të mos vonohen në miratimin e kërkesës së Ukrainës për të bashkuar me BE-n. Presidenti i Turqisë Recep Tayyip Erdogan u shprek këtë të premte se për 4 nga 6 pikat e negociatave Ukrain-Rusi ka mirë kuptim. Teksa foli me gazetarët pas kthimit nga samiti NATO-s në Bruxelles, Erdogan njoftoi se do të flasë me Zelenskin në fundjavë dhe me Putinin në fillim të javës ardhshme. Janë 6 tema në negociatat mes Rusis dhe Ukrainës, nga të cilat duket se palet ka një mirë kuptim për 4 nga ato. Në fillim, Ukraina nuk donte të diskutonte, por më pas Zelenski u shpreh se mund të tërhiqet nga antarësimin në NATO. Një çështje tjetër është pranimi i gjuhës ruse si gjuhë zyrtare në Ukrainë. Këtë e pranoi edhe Zelenski. Rusishtja flitet pothuajse kudo në Ukrainë, edhe për këtë pikë nuk ka asnjë problem. Matej, presidenti i Turqisë u shpreh se komentet e Zelenskit për mbajtjen e një referendumi për kompromisin me Rusin ishte një lëvizje zgjuar. Zelenski tha të hënën se çdo ndryshim kushtetues që lidhet me garancitë e sigurisë në vend do duhet të vendoset përmes një referendumi. Në ndërkohë, sulmi i forcave ruse javën e kaluar në një teatr në Mariupol, ku strehoheshin mijëra njerëz, ka lënë 300 civil të vrar. Këshilli bashkiak i Mariupolit raporton sot se rreth 300 njerëz u vran në sulm. Fatkesisht, ne fillojmë këtë ditë me lajm të këqija, thuhet në një deklaratë. Pas disa përpjekjeve, sot u hap korridori humanitar në Mariupol. Kreu ekipit të organizatës së kombëve të bashkuara për të drejtat e njerëzit në Ukrainë, Matilda Bogner, ka njoftuar të premte se vëzhguesit kishin marrë informacione për varrezat masive në qytetin e rrethuar të Mariupolit në Ukrainë, duke përfshirë një që dukej se mbante 200 trupa. Ne kemi marrë informacione në rritje për varret masive që ndodhen atje, ka thënë Bogner, duke shtuar se disa nga provat erdhen nga imazhet satelitore. Bogneri ka thënë se vdekjet civilve në Ukrainë i ka kaluar shifrat për 1035 persona, raporton The Guardian. OKB-ja ka njoftuar se ka marrë informata se rusët janë duke vrarë civil në vetura gjatë evakuimeve dhe ka dokumentuar raste të zhdukjeve me forcë të zyrtarëve Ukrainës, disa që duket janë marrë peng. Ndryshe, Rusia ka vazhduar edhe sot me bombardime, duke shkaktuar viktima dhe dëme materiale.